Si e filloj mësimin e gjuhës Shqipe? Cilat mediume elektronike të kohës zgjuan interesimin e tij për Shqip? Cilat radio shqiptare dëgjonte? Si arriti të vekë kontakte dhe tregëmbimi me ato? Muzika radio shqiptare për pival për në logo në hershë. Madje, muzikën shkodrane konsideron dhe ur lidhje mes përëndimit e linjes. Sa gjuhë një këj poliglot i ma? Cila figur madhështore shqiptare dhe Evropës e frumzoj u Mark Fiku? Sa vej prashkoj u Mark Fiku? Me cilat revista shqiptare bashkëpunoj. Na ndiqni këtë shtunë në orën 20:30.